Valla që është kjo ku, jena gotin 10 orë, edhe jo në ma itë. Qa të ndollë vashk, what the fuck? Tani po të një groja globalis për egzistën. Kemi sarë më një video 3, unë jem Lodhë Shashiri për ata që jenë 3 në kanal. Edhe së që të vetak me pas pak surpriza. Bëllë surpriza. Nëse e më keni njik një Instagram me dini që e surpriza, për që se dini, keni më pasu. Këtë dëmë pra më që e këmë ndru pak stilin, se veqë një të mi pas të ashtë për momenti që nuk këm ato flok dhe gota se më patën rritë. Shumë. Ta që gjeni në klipin në vazhdem, që kena bu me to. Pandeli gjithë stopit të artë në flok, nësë dhe në me gollë jo flok shtë, hajde një të artë në flok, ka dhe një që ka që loti, është rruga bënë në Prishtinë, pandeta një stopit kanë qenë magnetës, edhe është botët janë, fantastiku një jam shumë i knoqët, shihemi pak më vënë. Dhe... Ja rezultati. Shpi do këtë? Pjo pëlqenë? Oke, okay, e këmë ndru në gjyrë në flokëve dhe pak stilin. Da shumë me pyytën a pjo pëlqenë ma shumë flokë qështë. A flokët e kafta që shikon pas, normal. Falem dhe ta njerë prej artë në flokë për këtë stil magnet shumë. Keni këtë linkat poshtë nësë të një po fotonë në Instagram dhe ikon tjetër. Oke, okay, ma se që hjo kry, po du me vazhdu me një segment tjetër. Po pra të me vazhdu që aty, po du me falendru sponsorin e kësaj videos. Kjo video është sponsorume nga Demo Creators nga Wondershare. Demo Creator është një aplikacion që t'lem me gjyru ekranin edhe me editu gjyrimet në mënyrën më të lehtë. Mund është me përdorë me gjyru ligjërata që i kena për shumë online që e këmë përdorë më për që se lej arsye. Mund është me gjyru gaming, tutoriala për shumë tani me editu edhe me qitë YouTube. Është një aplikacion që mund është me përdorë që ka shumë përdorime, ndrësh me përgjerimit e ekranit. Është shumë lehtë me përdorë, mund është me zgjedh sa dën ekranin me gjyru, apo dhe facecam me gjyru, zonin e mikrofonit, zonin e kompjuterit, edhe në fund, kur do mi editu, mund është me ki kontrol mbi krejt këto, dhe më thonë, mund është me hek ekranin, mund është me zvoglu, mund është facecamin me lëviz, me nash zonin, krejt dhe ki kontrol mbi to. Pashtë editori është me thjesht me përdorë, poshtë të kena timeline, në ndër majtë të kena efektit, në ndër jatë të ki kontrolin bëj efektit, atë qështu që i ki bën ndryshimet të video. Mund është me shti efektit si shigjeta, tekst, animacionet ndryshme që i ka vetë programi, s'ki nevoj me keyframe, me bokur gjë. Efektet ma uzit, me rritë ma uzit, me zvoglu, që është një shumë mirë për tutoriala, pashtu edhe për prezentime. Nëse dërëm i ditë ma shumë, shkani të linku poshtë në description, mundi me përvu falas, pashtu edhe mundi me ble, është një shumë e vëleqëm, edhe ja vlejnë. Pashtu edhe të bëhë dhe një giveaway për një iPhone 12, linku në keni pashtu nësë dërëm i hinë në giveaway. Ma shdoj me video. Thank you Wondershare again for sponsoring this video, edhe pa humë për shumë ko, po vazhdojmë se përdu me shumë fitness. Slasht. Shkojmë. Po shkojmë dhe jim fitness. Shkojmë. Safety first. Po allojnë kërë gjitha bashkë me 28 në të orë me ardhë në fitness. Okej. Okay. Përshëndetje lutje editimit këtu në fal për pengesën, po për shkak se unë përdorej çit muzik, për shkak copyrightit, edhe pse ndoshta me çit video, tash ta bëj versionin tan të muzikës. Tu ngjeni split në atë strad. Zemra po i don do fjal. Se kam shumë tripa, kam shumë tripa, tripa tripa. Okej. Okay. Pa shkuar nëse pasan dhe që 5 story ku ka që festiv edhe për 28, nëse sot është 28 dhe në tur burime varësia shqiptare, ke shqiptare. Well, në ndështoj që e plan nëse shkojmë me do 5 klipeve që i këmë bo ma herët kur nuk i këmë pas lukë të shkurta ku që t'javë jam kona dhe në emisionin e Reload në televizorin nuk a gjeni linkun e keni pashtu poshtë në zërën e me shuket emisionin po
po që kjo keni një klip shkurtër të shkuatë edhe të pjesë më interesante. Yo, yo, welcome to the show, Sloti, yo, kam konë live në televizion edhe një orë e gjysë të emisioni Reload, kena bu intervjist live, kam e gazu, edhe pas e prap, yo, look, yo boy, yo boy gati, we looking sexy as fuck. E jena gati. A shkojmë? Kom rrinë gati, më tonë drejten. Vështë që jo kam emocione nëjse, po jom pak nervës, a vëdhen se më të s'këndoll live televizion. Një me se di, pa dole me Moska jo. Që jo t'ashtë që më s'më napo njëzën me Moskë. What the fuck? Ki kurdi ka lo me i kjerë këtu? What the hell? Pa dole e jena shesh edhe ka shumë ftoft. Pas kanë qitë brellin. Oh my god. Që të bënda shkojnë kitë partë e toksave? Shurëm, apo mu mi gjithë kolektë. Përshëndetje, kena ardhë, opa, që shkëmë atëshën. Shonda s'na dënëm policia, veç. Jena këtu me Riden, moderatorën e sheshit. Gazetare në Reloaded. Po, gazetare, që kini po nga përshesh nëse... Kitë të prezentu se qatë kuftë. Rida. Bravo, Matej. Tash ti thash, nëse i njën siklet në herën shesh, që kjo është që ju ka shti një siklet të ju bo pytje. Të më ditë që është mi u përgjith pytje së teme të unjën siklet, po jo, Loti është të ju tregu gabi me shkone. Ja, shumë sa. Nuk është e vërtetë, Loti, te kisha ditë kisha lonë me më gjiru, une i shliraj njerëzit. Që një, shumë e vërtetë, allu në e kam që taftësi. Dhe me dhe Loti, në këtë moment është mësu që është me funksionu. është një citi që e banë emisionin, vishë se është e gjiru. Vishë, këtu është pak mandu se citi pëmajshë, po të pika dora. E, po, ola, citi që e monë mikrofonin, allu në e që është. Po është jena allu me kameramonin, përshëndetje. Përshëndetje. Ma në fund përshjetë kameramon njona, përshëndetje sa të kameramon atë njëri kena. Ta është jo, në jam prapa kamera, kjo është para kamera. Në këtë rrasë. Allë për matë. Ku fardalimi. Fardalimi, unë me këfar kamere. E dhe me tonë këta, ki vetë t'i me postu në YouTube, ato? Of course. Nëse i bën 900.000 shikime. Oh. Gjiro, gjiro. Hajde. Unë e kome bo një vlog tjetër me Loten. Që, shumë diçka. Jo, qëre, nëse i bojmë, hajde me lajka të bojmë. Nëse i mërejmë përmi 2500 lajka, e bojmë që atëherë. Deal? Deal. 2500. Mësë më kërritni. Përshëndetje, Kretë Kosovova. Përshëndetje, Kretë Kosovova, jini me televizionin Duka Gjini, në mësënin Reload, unë jëmë Lodë Shashiri. Qëfar lojet videove i postën zakonisht? E di që në skeqë, e? Postoj vlogs. Hajde, hajde. Ashtu nga djallja? Dy. Dy? Vesh një kënd men. Mosik, mosik o vlashko, prit. Vlashko, prit mosik. A be pa rrëmër që të. E, që një pytje e kom. A jatë ljatë. E o, kësh në erdi. Ka ke? Ka shumë e, dole. Dole në pandemi. Very nice. Hajde në të nërë ashtë të rapët jetë të kërët. Andani, më së më afra, virus. Ik. A ke mosë që ta është jo? Ik. Më së më bërë këtë virusin. Më së më më të më të më rritë dhe të une. Se? I që shumë më dhe që të drita për dokën. Se të më mërë së të të më në vibe. Ej. Me që jenë. I see red. Shit, që në gjyre që kje? Gjallë për të? Kuqe. Gjallë. Që kje që përna vjen neve? E kuqe. U, që me të të kanë flokët. Së është e kuqe. Ullë në me, i kanë gjyrosë tisa flokët. Po kanë dhe afro. Afro. Po vrejnë asë, po vrejnë eqë. Që shë jo. Mëse ka muzika për të të matë kuqe. Oh, wow. I kom po nërë të përnë të. Ta një këllë bishtë ta? A, po do. Për të afrojnë. Nice. Sa të sonë kam i shu dhe ka sonë përsa më të dasta. Allo kam i njërosë. Po. I bu në të një pëmë të bashkë. Jo, pëmë të nuk i bëjë. A e ti bënë bërë për në më shpërlari. Unë e më të i bo të bërë dhe. A një mëra vjollë, se kam i bo dhe vjollë. Platinum blonde. Që e që të mas njërë të. Bërë i verë. Për një vjatë më kanë që ka green, ha? Sa fërë të zëndonë këtë kërë e hollë në laptopin,
Për mas që është, o pritja për kokë. Ndrojbe që dhe vjullë të t'kallërt. Hajde. Pret. Uuuu. Purple, purple. Qëra dhe këm lona tastaturën e kallërt. Lis, purple thash. Purple është, ama nuk u banë. Purple, e kuqe veç. Qërë janë të shtëmë të ngjyra. Jo, jo, një tjetër. Ngjyra të arru kallërt, kallërt kuqe. Jo, jo. Qësë është qërë kallërt, kuqe, kuqe, bye bye kallërt. O, talenti, bravo. A di shkojmë dëllume e me qërëllume më mira. Prez! E ka dëllume më të mirë. Sa dëllume që të më të rrinë? Lotin e voglë. Që dritat ve? Qa është? Kjo është Wall of Shame. Kjo dëllote. Picimel. Edhe një, qërë kur këm lënë. Një të kur faqa me ty të kryshë, që të se zbëgi ka mirë. Një gjithë me shtikirin, se që ta adaptirin të me përdorin. Shumë elektrike. Iko? Tane... Lëtë kujtëm. Ta në vëllë do... Sane që rëmë përsu. Lëtë sa i lëmë tërë këta. Yes. Se si jam më që shta. Që dhe kjo parja, së një hëllë që e ku parë. Se nuk jam më që shta. Êshtë kjo rëzë vitër. Oj, duke i të përsu kime. Një bëllë pëse si... Që jesi lëmë tërë i së një hëllë ndohet. Festivalet. True. Që dhe kjo foto që kam. Kur është atë një tjetër? Që të dek për fakultetit që është në karantinë. Kjo love lane. Për ditë lindje kjo, që dhe që kjo është një. Kjo është në posë shumë seksi. Që në këtë të kryt të banushi. Bravo, talenti. Kjo kjena një bashkëve? Ajo, qëtu? Qëtu kemi tjetëra, tjera. Anatomy 2. A, puni me. Do kjena anatomy këtu mama të vjetëra qëtu. A një, s'kjena me dash kemi kaldo për njëse. Iku besë që do ma qa usa aftas këka. Pse amore? Ik tash, hajtun. Ko jenë të shku be? Kërë të bimë, ja. Te? U, ma kopi telefoni. Qëra vesh? A blëkove? Atë një mëj? Nizitë e njëhë tjetërën. Ja, s'paske nevoj për ndihim të. Ma të cepë, do me datë. Hej! Tu i falem dhe që keni këshur videon. Falem dhe që keni këshur videon, shpësë që ka pëlqy... Okej, më falem. Okej, falem dhe që keni shukë këtë videon, shpësë që ka pëlqy. Nëse një trinë kanal, bëni më salonu me bo subscribe. Se jena do të është mi mëri 40.000 subscribe dhe në fund vitit edhe 30% e juve që jemi këshur një videot nuk i keni bo subscribe, shë që koncentroni me bo subscribe edhe like videon, pëse jo qika këtë video për sot edhe shihemi shpërse një videon tjetër ku kam okon gjithmon mundohem me përmirësu e di që së kohon në esen speciale kjo video po gjithmon një të mpyt për video kur po qëtë video, që kaldona diqka edhe vjen të mundu sa më shumë ndherë material prej për diq Qëta është gjeti një helikopter në orë, qëto? Direkt qëto është, ani për të upa pak kreativitetin e motivin, po mundohemi më konë sa më pozitiv, që edhe jorenje sa më pozitiv. Rëqëshimi video në tjetër edhe kalushi mirë. Ciao.